Nxënës të dashur, përshëndetje. Sot do të mësojmë për mënyrën habitore dhe kohët e saj. Unë jam mentor Hajrizi, mësimdhënës i gjuhës shqipe. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore janë: një, veçoritë e ndërtimit e të funksionimit të mënyrës habitore. Zgjedhon foljet në mënyrën habitore. Përdor drejt ato. Fjalët kyç, mënyra habitore, veprore, jo veprore, e tashme, e pakryer, e kryer, mëse e kryer. Teksti mësimor, gjuha shqipe 8, faqe 65. Çfarë duhet të dim për mënyrën habitore? Foljet në mënyrën habitore e paraqesin veprimin e emërtuar prej tyre si të vërtet, po duke shprehur edhe habi. Një shembull po e paraqesim këtu dhe ja unë po e lexoj. Qysh dalke të luftosh ti në shesh të burrave? Kohët e mënyrës habitore. Mënyra habitore ka 4 kohë themelore: të tashmen, të pakryerën, të kryerën dhe mëse të kryerën. Folja në kohën e tashme të mënyrës habitore shpreh habin e folsit për një veprim që vazhdon të kryhet në qastin e ligjërimit. Qysh dalke të luftosh ti në shesh të burrave? Koha e pakryer e mënyrës habitore përdoret për të shprehur habin e folsit për një veprim që vazhdon të ende në një qast të së kaluarës, dhe ja ku po e paraqesim një shembull. Ato ditë, astronomët bënin fjalë për një komet që po ju afrua kësh tokës me shpejtësi të madhe. Afrua kësh, pra e keni foljen në kohën e pakryer të mënyrës habitore. E kryera e habitores përdoret për të shprehur habin e folsit për një veprim të përfunduar që nuk i ka kputur lidhjet me qastin e ligjërimit. Vetëm një gjë më vjen keq, vendi ynë pas kam betur keq, zotër kemi, trima s'kemi. Mëse e kryera e habitores përdoret për të shprehur habin e folsit për një veprim që është përfunduar para një qasti të caktuar të së shkuarës. Shembull, tani e kuptonte sa fort e paskësh dashur gjyshin. Zgjedhimi i foljeve veprore në mënyrën habitore. Vëmendje si për herë kur flasim për zgjedhimin e foljeve veprore. E tashme, unë lakam, ti lake, ai ose ajo laka, ne lakemi, ju lakeni, ata ose ato lakan. Vazhdojmë e pakryer. Lakësha, lakëshe, lakësh, lakëshim, lakëshit, lakëshin. E kryer, pas kam lar, pas ke lar, pas ka lar, pas kemi lar, pas keni lar, pas kan lar. Mëse e kryer, pas kësha lar, pas këshe lar, pas kësh lar, pas këshim lar, pas këshit lar, pas këshin lar. Vazhdojmë me zgjedhimin e foljeve jo veprore në mënyrën habitore.
E tashme, unë u lakam, ti u lake, ai ose ajo u laka, ne u lakemi, ju u lakeni, ata ose ato u lakan. E pakryer, u lakësha, u lakëshe, u lakësh, u lakëshim, u lakëshit, u lakëshin. E kryer, qen kam lar, qen ke lar, qen ka lar, qen ke mi lar, qen ke ni lar, qen kan lar. Mëse e kryer, qen kësha lar, qen këshe lar, qen kësh lar, qen këshim lar, qen këshit lar, qen këshin lar. E tashmja e mënyrës habitore të foljeve veprore formohet duke vendosur prapa pjesorës së shkurtur të foljes mbaresat kam, ke, ka, kemi, keni, kan, un paskam, ti paske, e të tjera. E pakryera e mënyrës habitore të foljeve veprore formohet duke vendosur prapa pjesorës së shkurtur të foljes mbaresat. Kësha, këshe, kësh, këshim, këshit, këshin. Un la kësha, ti la këshe, e të tjera. E kryera e mënyrës habitore të foljeve veprore formohet duke vendosur para pjesorës së foljes të tashmen e mënyrës habitore të foljes kam. Un pas kam lar, ti pas ke lar, e të tjera. E tashmja dhe e pakryera e mënyrës habitore të foljeve jo veprore formohet duke vënë përpara formave përkatëse veprore pjesën u. Un lakam, un u lakam, un lakësha, un u lakësha, e të tjera. E kryera dhe mëse e kryera e mënyrës habitore të foljeve jo veprore formohen duke vendosur para pjesorës së shkurtër të foljes përkatësisht të tashmen dhe të pakryerën e mënyrës habitore të foljes jam. Un qen kam lar, ti qen ke lar, un qen kësha lar, ti qen kështë lar, e të tjera. Shpresoj se e kuptuat mirë mësimin sot. Ju përshëndes, ju falënderoj për vëmendjen. Miru pafshim.